A ka, tonin ndonjë specialitet armen dhe ndonjë ushqim apo pizzë të tien, pizza toni për shembull? Ndoshta pizza e preferuar tonë jodia. Margarita. Margarita. Margarita e thjeshta. Ajo më pëlqen më shumë, është më lehtë. Mbretresha e pizzës. Mhm. Vetëm aq. Po, mbretresha e pizzës është pizza bufala, që është origjinale. Bani mend kemi bërë një material së bashku me mozzarellën. Mhm. Po rrohen ato bukolat e mëdha. Mhm. Aty është i gjithë lezeti i pizzës, kështu që Pa dini pjatë aty? Ja. Oh, ka shpejt u bëmo. Arnen, sa jam. Tani, po, këtë nga pjesën e brumit pare me njerë dhe nuk putëm gjithë pizzën. Dhe në kjo është vetëm brumi me pak djathë. Është me pak mozzarella, jo djathë, se në nuk përdojnë djathë. Përdori mozzarella fiore di latte, originale. Po pse duhet ta pishnim para brekisht tani dhe nuk ta pishnim me gjithë ingredientët? Atëre, tani fillojmë. Kjo me të vërtet është një pizzë që çatë të thonë. Lere, lere, se po e shohim, fa. Nona e pizzës. Nona, tezja, hala, gjaja, që dushe. Kur ta përvosh? Do ta provoj Armendi, do me fa. Se kam ditë për këtë gjë. Se shumica, kur e shikojnë për herë, parë, thonë që... Do ta provoj, e? Iii, qa pizze. Po mirë, italianë, qa mund të thonë për këtë pizzen? Italianë dhe hajnë më shumë. Më shumë, e? Pra, është një bashkim i mozzarellës edhe nutellës, le temi, e? Hotelës edhe kripa e brumit, edhe ka një shiet mirë. Ky duket pak a shumë si një krep. Tani ullim qik lullë e shtryllë. Ah, shiko, shiko. Kjo që nga fix për mëgjese, që nga edhe banane. Edhe banane. Një këtu, një këtu. Një këtu. Një këtu. Mos ja jep Armendit. Ja, ja, jep i dhe Armendit një zëtë. Shumë për të mirë. Po, e disi po të shë. Edhe thonë pas e mëse shëndoshësh. Duket shumë e shishme, imagino ta provosh. Armen, tani zëre se jemi ne që po e provojmë, që provoje për ne. Bëje këtë sakrificë, jo, do ta bësh sakrificë. Që s'jeni dhe ju këtu, se ka dhe për juve. Po, pa tjetër, pa tjetër. Tonal, ku e kemi atë? Po, ja, po të majabë këtë shoku atë bicikletën, atje. Që e kemi bicikletën. Okej. Edhe fillojmë. Edhe fillojmë. Fantastike. Okej, ja pa gëzuar. Bëf mirë. Gëzuar, gëzuar ditën botërore të pizzës. A, bravo. Gëzuar.